Me teknologjin 5GT IPKOS. Tani, gjithçka po bëhet shpejt. Mbushtri po thonë, çaj po përzihet më shpejt. Edhe lumbardin Prizren, po rrjedh më shpejt me 5G. Sa munat në Gjakov, po pjekshin me njëherë. Qebesa edhe perecat Mitrovic. Slatin, aeroplanat po fluturojnë me shpejtësit hatashme. Edhe turbinat mbajgor, po sillën shumë shpejt. Tani në krejt Kosovën, IPKO sjell teknologjin 5G. IPKO 5G, shpejtësia e së ardhmes.